Luizi dhe Kiara po bisedonin për kujdesin e lunës, cilët të dy e kishin me marak kujdesin e lunës për gjatë kohës se këta të dy janë duke drejtue spektakle, Luizi koncerte dhe Kiara moderatore e portokallis. Dhe këtë pjesë kohët e kishin marak se kush do kujdeset për lunën. Dhe po diskutonin të dy dhe i treti ishte edhe nana Luizit, Angelina, vihra e Kiarës, e cila po bisedonte me djalin dhe me ren dhe mori përsipër që lunën ta mbaj ajo me shumë dashuri dhe Kiara dhe Luizi ishin shumë të gëzuar që luna dhe gjyshja do rrinë së bashkut dhe do luajnë dhe do arktohet luna me gjyshen. Mirë po, si që dim të gjithë, luna erdhi të ky çift mas një dashurie shumë zjarrt, e cila linin Big Brother, dhe sot janë shumë të lumtur dhe shumë gëzuar dhe me sukses i cili po ju rritet suksesi nga dita në ditë. Ju urojmë suksese çiftit dhe familjes së dhe jetë lumturt kudo që t'jenë.